75% e përfituesve të skemës së ndihmës ekonomike në bashkinë e Gjirokastrës e zënë komuniteti Rom. Vëmendja e bashkisë së Gjirokastrës është përqendruar edhe në këtë njësi administrative, ku ka familje që kërkojnë përfshirje në këtë skemë. Drejtoresha e shërbimit social në bashkinë e Gjirokastrës Albana Alushi pohon. Bashkia e Gjirokastrës ju ka ardhur dhe do të vijojë t'ju vinë ndihmë të gjitha familjeve me nevoja të veçanta, ku nuk kanë munguar pakot ushqimore, veshmbathje dhe asistenca për nevojat e tjera jetike që ka kjo kategori. Aktualisht janë 130 individ dhe familje përfituese, nga të cilat 90 individ familje për kasin sistemi të pikëzimit, 26 fondeve të bashkis dhe 9 individ dhe familje të tjera i përkasin pikërisht blok skemës së ndihmës ekonomike 6%. Ajo çfarë vjetre është se është rritur edhe numri i familjeve aplikuese me numër antarësh familje mbi 4 antarësh, sidomos nga njësitë administrative, për të veçuar këtu është njësia administrative CEPO, njësia administrative lungjëri, por nga fondet e bashkisë po mbështeten edhe familje përsa i përket njësisë administrative Lazarat, të cilët kanë dalë me pikë të pamjaftueshme. Kemi përfitues edhe 20 individ me status jetimi, 5 individ viktima të dhunës familjare, një familje, 3 njakësh dhe 4 fëmijë të vendosur në familje kujdestare. Ne shpresojmë, në fakt nuk është se do të ishte gjëja më e mirë, sepse ne synojmë që fëmijët të rriten me prindrit e tyre, por aktualisht për bashkisë Gjirokastër janë paraqitur edhe dy kërkesa për vendosje në kujdestari alternative për fëmijë të cilët janë neglizhuar nga prindrit e tyre dhe ne po i drejtohemi gjykatës pikërisht për vendosjen e këtyre fëmijëve rreth gjakut të tyre familjar, si konkretisht gjyshrit, tezet apo hallat e tyre. Në buxhetin e vitit 2021 ka planifikuar një buxhet më të madh krahasuar me një vit më parë. Ajo çfarë duhet të them është që ky buxhet është reflektuar edhe në numrin e familjeve të cilat po mbështeten nga Bashkia Gjirokastër pikërisht me fondet e saj. Këto familje vlerësohen, bëhet vlerësimi i tyre para prak nga njësia vlerësimit të nevojave dhe më pas ato përfshihen duke marrë parasysh të gjithë komponentët e strukturës familjare. Në fokus të bashkisë janë pikërisht ata individë të cilët janë mbi moshën 50 vjeç, vajzat nëna, por edhe familje të cilat për arsye të ndryshme kanë rezultuar me pikë të pamjaftueshme nga sistemi pikëzimit. Në këtë vit, në fondet e bashkisë, kemi përfshirë edhe familje që i përkasin njësive administrative dhe në përbërje të cilve këto familje kanë fëmijë. Alushi ju bën apel qytetarëve të i drejtohen në zyrave të kësaj drejtorie për të marrë shërbim. Duhet të garantoj të gjithë ata individ dhe ato familje të cilat janë në nevoj të i drejtohen në njësisë dhe zyrës ndihmës ekonomike, dhe ato do të gjenë të gjithë mbështetjen nga Bashkia Gjirokastër në bazë të nevojave të tyre që do të merren dhe do të konsiderohen si familje në nevojë dhe unë kam thënë gjithmonë, një familje nuk i ngjan një familje tjetër. Pra, është shumë e rëndësishme vlerësimi i nevojave i një familje dhe ndërhyrja, sepse qëllimi ynë është fuqizimi i familjes dhe reintegrimi i gjithë tytëre të rinjve që janë në kontakt dhe në konflikt me ligjin. Aktualisht janë 130 familje përfituese të skemës së ndihmës ekonomike.